Toni ka vendosur sot gatuaj avokado të mbushur me tartar levreku. Okej, ne do bëjmë vetëm një fileto. Në varësi të trashësisë ose mallësisë së produktit, e lëmë edhe 50 sekonda që varion nga 30 deri në 45 ose 50 sekonda. Ta thajmë. Ta thajmë. Okej. Mori avokadon dhe preu. Okej, shtojmë pak lëkur lajmi. Çfarë aromë dhe shije? Shtojmë edhe lëngun e lajmit. Lëngun e lajmit. Vazhdojmë me erba cipollino. Okej. Marim erba cipollinën. Marim kopër tani. Kemi edhe kremin avokados. Krem avokado, ja. Të cilin e kemi bërë avokado, lëng limoni, krip, piper, edhe vaj ulliri. Do dhe pa krip. Kemi pjesën e lëkurës së avokados. Art. Kemi modhën. Tuan, prap lëkur lajmi.